Do të flasim me një personazh ish konkurrente për puthen 2. Ana Gjini është me ne sot në studion e Shqipëria Live. Përshëndetje, mirë se vjen. Përshëndetje. Për të folur për të rejat më të fundit, çfarë ndodh në jetën e saj, shumë kuriozitet besoj ka nga publiku, nuk e dal shumë nëpër intervista. Kujtojmë publikun që Ana u lidh brenda programit me Bruno Shemshon, apo jo? Një nga pikat kulminante, le themi, të emisionit, apo se konsideron kështu? Për momentin jo. Për momentin jo. Çdo gjë koha mund ta ndryshojë, edhe këtë. Një sekond, bëjmë një analizë, e nisi direkt me nuk e shoh si një nga gjërat kulminante të emisionit. Pra për rrugtimin tënd besoj ishte një nga gjërat më kulminante. Ka qenë, po për momente nuk është më dhe zbesoj. Në këto momente, po aso kohë besoj se marrëdhënia me Bruno ishte një marrëdhënie ndërtuar, një duke shit çift jashtë. Jo, e ndërtuar me 100%, ishim një njohje, po nishim një tjetrin, përfundon gjana siç përfundon, nuk flasim më. Asë nuk kemi i marrë dhe një. Kemë më komunikim me Brunon? Jo, asë nuk kam pëse të kemë. Përse, ne jetojmë në 2022-shin, thuet që njerëzit janë të lirë, i takojnë me ishat, kanë marrë dhe një, ndoshta mbetën në shok? Nuk e konsideroj dot që të kemë kontakt me dikë që unë kam folë. Që ke folë? Që kam folë, që kam pas qëllime si të dashër, kuptoj. Po ju, a ishit lidhur? Ju dhe mbas emisionit, jo se po e bëjë kështu si viset personale, të kërkoj falje. Ju mbas emisionit, ishit në makinë bashkë, shkonit në Shkodër, u dhëtonit, pra nuk mund të ashtu e një marrëdhënie shëqërore ku dy të rinë që ndrojnë me njëri tjetrin. Jo, në Shkodër nuk e se kena që në herë bashkë, përveç atëherë kur kërkoj që ta që janë Shkodër për kur bëm takimi, vetëm atëherë kemi qenë bashkë, kemi qenë në herë tjetër. Asë nuk e se kena pas marrëdhënie familjare, le të themi që unë e mora te shtëpia dhe ai të më ketë çutë shtëpia vetësh nga ekrani që janë njoftë kështu. Por nuk mundem do të kem kontakt me dikë si shok në momentin që ka pas flirtime dhe se konsideroj dot. Ka pas flirtime mes jush apo me të tjerë? Po, jo, jo, mes nesh. A ti thua një marrëdhënie kur kam pas një flirt nuk e bëj dot shok? Jo. Pra është një marrëdhënie e konsumuar për ty. Edhe në qoftë se zgjat vetëm një ditë, të nesërmen nuk mundem do ta kem shok. Ai ka punën e vet. Do thotë marrëdhënia juaj ishte vetëm në bazë flirti? Ju dukesh çift i mirë. Le të themi deri diku. Pra nuk ka qenë një marrëdhënie konsumuar nga ana juaj. Jo. As dashuri nuk mund të quhet. Jo, as dashuri nuk mund të quhet. Tani të bëjmë kot se ka qenë dashuri, nuk mund bëj kot. Kishim pëlqim për njëri tjetrin, nuk ecën gjërat ashtu siç menduam ne, nuk u përshtatën për shumë gjëra dhe cilat ishin gjërat që nuk përshtateshin? Se Bruno duket një djalë tip komunikon mirë, i qeshur. Nuk kam qeshur. Di dal nga situata, ti mdukesh po prap një vajzë e tillë. Unë nuk kam qeshur të flas për këtë pjesë, është diçka që unë e kam thënë dhe me një intervist ku isha këtu ke topi dhe nuk du që të flas. Unë po fola, foli me fakte dhe është diçka që nuk më pëlqen ta flas për atë. Okej, e ke një klap të mbyllur tjetër. Thjesht jam zgjuar shumë nga ai. Nuk e prisja domethënë nga Bruno, se mendoja shumë të zgjuar, por nuk më doli ashtu siç e mendova. Na doli kështu Bruno. Okej, gjithsesi, është opinioni i Anës për Bruno, por le të flasim pak për ty. Çfarë ndodh me ty së fundmi? Vazhdon ti jesh një make-up artist, besoj. Po, po. Vazhdon. Unë kam profesion të lindur këtë dhe nuk do ta lej para asgjë. Të lindur, domethënë që e vogël ti. Mendoj se kam lindur me pudër me gjona në dorë. A vërtet? Ashtu ke qenë e vogël? E kam pas shumë pasion make-upin. Edhe nuk e kam më përgjys, e kam ndjek gjithmonë, masterklase, kurse, kam bë pafund. Kam punuar me një salon gati 5 vite dhe tani kam. Je studion tënd? Po, kam studion tim. A ndikoi edhe fakti që u bëre e njohur për publikun, që ti jepte ndoshta edhe një boost, një shtys profesionit tënd? Po. Ka ndodhur edhe jo shumë, se unë kisha klientelën time. Gati 5 vjetë gjithë që punoja, kisha kriju atë. Por momentin që ti punon mirë dhe njerëzit e shohin, normal që vinë. Po kanë diku. Dhe kjo të kanë ndihmuar patjetër. Po. Po kanë diku edhe pjesa e televizionit, goxha mirë. Tashmë je nuk je thjesht Ana ajo make-up artist, po je ajo e përputhen. Si fillim të Ana përputhen, pastaj masi i marrin make-upin thonë Ana që bën make-up. Ah, shishi, domethënë së pari vjen përshkrimi nga përputhen. Do vjen keq për këtë apo është gjë e lezetshme? Jo, s'më vjen keq, nuk më vjen keq për faktin se nuk ose kam bënë ai gjë që të më vije keq që të më thrasin si Ana e përputhen. Me nanorëve kam qenë. Edhe duhet kam shtypjen me thon Ana 3 e përputhen, se ka pas shumë Ana në përputhen në vitet e kaluara. Mund të them katërta më duket. A e katërta? Okej, e ngatrova unë atë. Ana numër 4 e përputhen. Në rrjetet sociale besoj gjithsesi fama ka ndikuar. Edhe e ka rritur popularitetin tënd. E ka rrit, por unë nuk jam tip që më pëlqen pjesa e
famës. Ekspozimit. Dhe ekspozimit, po mundohem shumë që t'jem aktive për ata që kanë Instagram, po t'ishte për mu nuk isha marrë fare. Mirë, besoj se është pjesë e profesionit, fakti që dukesh bukur, lyesh bukur vetë, mendoj se është një... Okej, është edhe kjo, dhe por edhe për njerëzit që shkruajnë, interesohen, ç'a bën, ku je, ku sjetin, dhe ndihem pak si detyruar të postoj edhe për ato, kurse t'ishte për mu fare. Nuk do postoj, pra nuk je një njerëz që ke dëshirë të ekspozohesh, edhe pse formati si ai i përputh. Jam detyruar deri diku që të ekspozohem. A mund ta ngacmoj edhe me një pyetje tjetër? Se Ana e di që un jam nga ata që të ngacmon. Si dem që jem unë. Po, si dem. Unë në fakt doja të të bëja këtë pyetje. Do doja të ishje mbiemrin përputhen dhe të shtoje ndoshta një Big Brother, pra të mos tishe ma Ana e përputhe, po ndoshta Ana e Big Brotherit, sepse kemi parë së fundmi, që protagonistë si ju që keni qenë përputhen, bëhen jashtëzakonisht shumë popullor, shkojnë për formatet të tjera, nëse do të vinte një ftesë? Që se të vinte një ftesë, në këto momente nuk besoj se do pranoja për shkak të punës. Kënë një nuse... Gjatë muajt detor. Kam shumë nuse dhe nuk mund të le punën. Po si eksperiencë, nëse nuk do të kishe këngë. A do të përqende? Po prapë edhe si, jo, të rria mbyllë, pa telefon, pa nuk me lena jo. Kurioziteti, që farë ndodhë me botën jashtë? Nuk me ndaj se do të bëja, do të rria mbyllë. Oke, imaginon në qofë se pas disa ditësh kur të filloj Big Brother, e shohim Anën aty. Dhe nga ka gënjire. Jo, nuk e bëj këtë. Ndërkohë që në pikërisht në këto formate, si që është Bigu, dhe kemi parë dhe së fundmi, çifte janë lidhur. Ndoshta kishe frikë dhe nga kjo gjë? Ndoshta mund të shkoje dhe të krijoje një lidhje tjetër e cila mund mos shkon të mirë? Jo, nuk e besoj, sepse unë jam një lidhje. Jenë një lidhje, okej, ndjesë. Se sa do e pyti... Po e nga cmoj ma atëre me pyti personale. Mos e nga cmoj me pyti personale dheri një farë nivel. Jo, mund të bësh nuk ka problem, të këthe përgjigje. E rësishme që sa po e konfirmove që nuk je single, pra nuk je biqare. Ja, e kam përnu dhe pak më para ku kam qenë tuk e topi që nuk jam single. Si po shkon kjo lidhje re? Shumë një. E knashur, është a i një personaj njohur apo jo? Jo, s'ka të bëje me televizionin fare. S'ka të bëje fare me... Jo, nuk është të thënë tjetë pjesë e televizionin? Êshtë i famshëm për mënyra tjera, jo në mënyrën si që mënë. Pra, është i famshëm, është një njëri që njëhet nga publiku? Deri diku. Deri diku, mirë. A i ka fam tjetër, unë kam fam tjetër dhe kombinojnë. Futbolistua? Se di, këtë ndjes Mirë, atër në e thuaj, është... Edhe po që të futbolist nuk do të them po kështë që... Po mund në thuash fushën atër, fushën në kuptimin art, politik, sport, pak të në këtë mund në thuash, në cilën nga këto fusha është? Nuk me lejohet për momentin të them. Nuk të lejohet? Mund të jetë forcat e rendit për shumë, mund të jetë sekret. Hes tjetër, në është ta marrë guximin dhe vjetën. Po pse nuk të lejohet, nuk ta lejohet a i, apo... Jo, zdua vetë a përshi jetën në private... Qëne, ka një arsye për këtë loj vendimi? Je ndjerë në presion nga fama? Jo, po, nga fama ka të bëje shumë, sepse njerëzit i marrin gjana si që duen vetën. Në momenti që ti poston diçka, ata e transformojnë ndryshe, edhe mu nuk më pëlqen kjo gjë. Ka ndodhë shumë raste që unë Instagramin tim kam postu njerëz të mi, edhe i kanë postu pasta në për rjetët sociale si kur janë njerëz të përputhen. Po, edhe kanë qenë njerëz familjarë dhe mu nuk më pëlqen kjo gjë që një person i familjes timet publikot në për rjetët sociale si personajë i përputhen. Tjetër është marrë. Ishtë një riski ke marrë për si për duke u bërë një personajë i njërë. Besoj se do zgjasi goxha gjatë kjo fazë dhe jetës tënde ku gjdo të postu që ti do bësh do mundet e të keqë përdoret. Edhe mundet, po... Pra shana i keqe medaljes këti profesioni, beso, se të vëmëndjes të madhe. Por në qëse mu do në bezdisi kjo gjë, në vazhdim, unë e mbyllë dhe Instagramin edhe nuk kam informacione pas taj. E rëcishme që ti e lumëtur? Duket që është e lumëtur. Se ka më nëjnur? Jo, duket që është e lumëtur. Dhe që është në sytë, kjo është një gjë bukur. Mund të më dhënë, se ne nuk e dim as kur ka filluar kjo lidhje, e të mërshme si duke si investigator, ke presush për jetën private. Unë në moment më duket e si mami dhe babi. Se nuk e dim kur ka njësur kjo lidhje, po mund të quajmë dashuri? Po mund të quajmë dhe diko dashuri. Dashuri, okej. Se kam hasë e mos e ma vetëm cysh me folë më shumë. Mashallah, mashallah. Jo, nuk duham të të marim sush, absolutisht, po kuriozitetin e publikut besoj e mirë kupton. Thënë të gjithë ju që jeni, sidomos ju që vini nga program, një program dashurie, kjo është pika ku të gjithë kanë kuriozitet, tashmë për të gjithë ju. Janë të dashuruar, janë të dashuruar, janë të lidhur, të martuar, të fejuar. Ne shqiptarë të mbajmi për kuriozitetin më të madhë që edhe nuk në e mërë kështë në këtë. Përputhe ka qënë, le të themi, një rukëtimi mbarë, shumë prej personajëve janë martuar në bazdaljes e përputhe, janë fejuar, martuar, që do thotë, ka qënë auguri mirë.
Ka qenë i mirë për atë. Domos për çunat, djem të që kanë dalë nga ky format. Kanë gjetur dashurinë. Kanë gjetur dashurinë. Kishim Albin apo jo herën e fundit që tashmë do fluturoj drejt dashurisë së tij në Shtetet Bashkuara të Amerikës, kështu që. Po, e pa, shumë mirë. Ju uroj më të mirat. Unë me Albin nuk ose kam ndaj mohabet me të, por që e pash në rrjetet sociale që ishte fail. Bravo. Bravo. Ju duhet të themi të njëjtën gjë për ty atë. Bravo. Jo, për gjetur dashurinë. Avash, avash. Avash, avash. Nuk, se, nuk është aq serioze sa për të bërë plane. Plane ku ti un fejse. Nuk kam që bëj plane, se momentin që bëj plane kur nuk del ashtu si që bëj planin ti. Dhe asnjëherë nuk më ka dalë plani si që kam planifikuar vetë. Kështu që më mi le të rrjedhin gjanat si që e ka shkujt Zoti edhe kaq. Okay. Se po më të menjen aty apo do bëj kështu, po do nuk ndodh. Qartë. Do më thënë do shohësh se si do ecin gjërat. Mirë, urojmë të ecin sa më mirë, absolutisht. Faleminderit. Arjoni të ngacmoj pak më përpara nëse do të vinte një ftesë nga Big Brother, po një ftesë ose një mundësi për të bërë një program televiziv, kemi parë shumë në fakt nga ish pjesëmarrës, qoftë në përputhen, qoftë në programe të tjera televizive, që kanë dëshirë ta tentojnë dhe ta provojnë televizionin. Ti e ke menduar në njërë? E ke me shë vetën këtu? Të them drejten, nuk e kisha mendu, por në qoftë se do ishte në program që më përshtatet edhe mu, ose përshtatëm dhe unë me programin, që mos tjetë thjesht më shku mu para qita aty dhe mos kesh që me folë, pse ja? Pra, për shumë, nëse do ishte në fushën e bukurisë edhe në fushën ku ti e profesioniste, do të pëlqente? Po, do më pëlqente shumë, sepse është një gjëka që unë e du. Interesante. Po, dherë tani nuk përse ka patur ndonjë propozim. Po, shkruan në një format atill? Po. Jo. Po shkruaj, por nëse Ana do e shkruaj, kam aq aftësi. Jo, interesante kuptimi që të pëlqen pra. Po, në çështë të përshtate, po. Kurse në çështë të ishte një program që unë nuk do të përshtatja programit, nuk mendoj. Si i bie të rri kot, të rri me të mësoj fjalë që do them sot, që do them nesër, nuk ose kam qef të shtirem. E kuptoj se shtirja është ajo. Të shkosh me një emision që ti se ke qef, po ti është të shkosh për i famës e tjerë e tjerë. Pra, nuk do të bëndë si kompromis nëse nuk do ishte si. Një emision që ti se ke qef, se ne nuk është se vim këtu dhe mësojmë fjallët. Jo, jo, e kisha fjallë, jo, jo. Jo, unë e kam qef qef emisioni. Ana, ndërkohë ndaj edhe të t'i rikthesha pak marrëdhënies, nëse më lejon gjithmonë, varet nga kufiri që ti do të japësh në këtë bisedë. Fakti që ti je një personazh kaq i dashur publik e kufizon ose e ka kufizuar njohjen me djalin që je sot? Se besoj një stepje kur një vajzë e cila është kaq e famshme, ndoshta mund të kesh një paragjykim. Jo, kufizimi më i madh mund të jetë që ti nuk del dot lirshëm nëpër qytet, e kupton? Nuk mund ta pish dot kafën vetëm, nuk mund të dalish diku vetëm. Me djalin e ke fjalën. Pra, sepse njerëzit janë gati për të bërë foto. Me bë foto, ndoshta unë mund dal edhe me vllajën, ata nuk e dinë se vllai im do ta bëjnë sikur ti e ke burr. Dhe kjo është ajo që më kufizon, gjë tjetër jo. Po nuk do ishte zgjidhje për shumë ta bëje publike dhe t'ja hiqe merakun të gjithëve me një fotografi jo, dhe mbaron atë. Jo, fare, pse t'ja u heq kuriozitetin? Jo. Aty të rinë, ti plasi kuriozitetin. The curiosity killed the cat, e vrau macën kuriozitetin. Po, atëherë, kjo do thotë një farë mënyrë ka krijuar pak sa vështirësi për marrëdhënien tuaj. Mendoj se kuriozitetin më i madh për t'ja heq do jetë vetëm kur të martohen që do e marrin vesh se kush është. Se po shohim këto planet, ju lutem po, ne i vendosin dhe në këshu, në ekran të madhë. I ke bërë lëmsh portalet me këtë velon që ke vendosur, a? I bërë në lëmsh për i sharova prapë. Që nuk bëj fjalë për dasmën tënde. Por ishte thjesht... A nuk të erdi keqë që e pe vetën të veshë me fustan të bardhë para se të shkoje drejt ditës? Drejt altar. Jo, sepse nuk e kisha veshë fustanin në rosteris. Dhe me ndoj që aje do të ajep të ndryshimin 100%. Pra ishte vetëm velo? Vetëm velo. Pa, ishte vetëm velo. Të shioj, të pëlqeu? E, më pëlqeu. Dhe më dhe të pëlqeu? Pëlqeu ashtë unë sa thashtë thonë dhe dëflej me velo, nuk e hetë. Po shoku, qëfar thakur të panuse? Qa ka me thanej? Vesh gjanat mija, do thotë. Vetëm gjërat mira, pa dyshim, nuk e të shkomendit. A i ka kryuar një imaj se si do tjetë nusja e ti e ardhshme, në atë dëmëdhën ditën. Potencialisht. Po, që mos ketë kuriozitet, më thotë si do dolish nusë, ta shofi foton aty dhe ka... Pa heqë që kuriozitet. Ishte dhe mesaj dhe për të dëmëdhën, në i farë mënyre. Deri diku. Deri diku. Po, pa dyshim një nusë shumë e bukur. Nuk besoj, vetë e bërë e make-upin? Po, vetë. A, vetë, okej. Dhe më thënë, kote e fundit... që mas daljes të përputën, jam përkushtu 100% punë, se ku isha të më përputën, ishte një fazë shumë të mërshme. Tani, jo 100% punë, se i bje që po të dashurit të ri? Një 1% vogël. O, do mërzit e kur të gjojtë, përqindje vogël. Mirë. Êshtë përqindje intensive, ama, mos të rajtë. Pa tjetër, cilësore. Cilësore, po. Sot të gjithë mund të ta jepë 100%, por në cishë ma të ke daj një pjesë të vogël. E qartë.
Mirë, ne të urojmë padyshim të jesh e lumtur, gjithë të mirat, kur do që të ta mbushet, domethënë të mbushet mendja, ta bësh publik, je e mirëpritur në Shqipëri Live. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Ishte kënaqësi që ju pash dhe që jeni mirë dhe shihemi. Shumë sukses. Faleminderit. Faleminderit. Mirë, përcjellim anën dhe ne vazhdojmë flasim paksa në pjesën e fundit për përputhen, por më konkretisht për zhvillimet më të fundit edhe më të reja. Po, më qemi këtu, si të duk rikthimi i borës, se një nga gjërat që kanë ndodhur është edhe rikthimi i bora Zemanit në përputhen. Të them drejtën, bora e gjithë lezetin përputhes. Jo, se si ishte edhe pa bora. Përshëndesim Marian Konomin. Edhe ne. Jo, se nuk ishte dhe ori, po pra, bora e kompleton. Është identifikuar. Është kompleton dhe ja din të gjitha emisionit përputhen. Okej. Dakor. Ne do të diskutojmë pas publicitetit. Pas publicitetit.